Në ditën e parë të luftës në Ukrainë, konflikti shkaktoi përplasjen në parlamentin bullgar. Në kohë si kjo natyrshëm pyesim nëse do të marrim pozicionin e leadershipit apo do të fshihemi. Dua që dikush të dalë dhe të sqaroj se çfarë do bie do të kishte Bullgaria nga vendosja e sanksioneve. Për çarja lidhur me boshtin rus ishte e qartë dhe për koalicionin katërpalësh të drejtuar nga Petkov, Partia Socialiste Bullgare kundërshtoi ashpër dërgimin e armëve në Ukrainë. Të japësh Ukrainës më shumë armë do të thotë të zgjatësh luftën. Ne duam paqe. Por edhe pse partitë thonë se nuk kanë eksportuar armë në Ukrainë, media gjermane publikoi një muaj më parë se që nga nisja e luftës, qeveria e Petkov ka dërguar në mënyrë sekrete armë në Ukrainë, pavarësisht mungesës së konsensusit në parlament. Bullgaria u ka eksportuar armë një numër shtetesh, këtu përfshihen Shtetet e Bashkuara, Britania dhe Polonia. Më pas këto armë kanë shkuar në Ukrainë. Në fund të vitit të kaluar, parlamenti bullgar lejoi eksportin direkt të armëve në Ukrainë. Tani ajo e bën këtë zyrtarisht. Ditën kombëtare të 3 marsit u ngritën flamuri i rus dhe kryeministri Petkov u kontestua. Që në fillim ishte e qartë se lufta po i përçante partitë dhe shoqërinë. Kushdo që kërkon përçarje në ditën kombëtare nuk po punon për interesat e Bullgarisë. Në javët e fundit të qeverisë Petkov, Këshilli i Ministrave vendosi të dobëngte 70 diplomatë rusë nga vendi. Shërbimet tona kanë informacion se ata punonin për inteligjencën ruse. Nuk më mbetet gjë tjetër veç se t'i propozoj leadershipit të Federatës Ruse që të mbyllë ambasadën në Bullgari sa më parë. Lufta në Ukrainë ka çuar gjithashtu çmimet e gazit në një nivel të paprecedent, që ka përkeqësuar krizën ekonomike dhe inflacionin, sidomos pas mbylljes së furnizimeve nga Gazprom.